Presidenti i Republikës, ka vendosur të shfuqizojë dekretin numër 10928, datë 5/11/2018, për caktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore dhe anullimin e datës 30 qershor 2019 si ditë e zhvillimit tyre. Ndaj bindur për rëndësinë e këtij akti të domosdoshëm dhe historik për të shpëtuar të ardhmen europiane të vendit dhe për të mbrojtur bashkëtesën demokratike midis të gjithë shqiptarëve, po e nënshkruaj këtë dekret përpara të gjithë juve. Faleminderit.